Vizioni ynë për të mbështetur sipërmarrjen është një vizion afatgjatë, ku ne duam të jemi partner i rritjes në investime në çdo biznes, në çdo cep të Shqipërisë. Dhe prandaj ky program është ndërtuar bazuar në nevojat që tregu kishte, pasi financimi dhe aksesi në financa është një instrument thelbësor për zhvillimin e investimeve. Ne e nisëm duke pyetur sipërmarrësit se kush ishin problematikat e financimit dhe sigurisht që ndër problematikat kryesore ishte norma e lartë e interesit, ishte kolaterali dhe gjithashtu ishte madhësia e biznesit. Dhe për këtë ne ndërtuam një program në bashkëpunim me sektorin bankar, në bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë, i cili i përgjigjet nevojave të të gjitha sipërmarrjeve. Ne duam që t'i japim mundësi çdo sipërmarrësi shqiptar që të zgjerojë aktivitetin e vet, me qëllim që të rrisë produktivitetin, të arrijë standardet të cilat janë të kërkuara për të arritur tregjet ndërkombëtare, pasi ne besojmë fort që duke fuqizuar eksportet, ne do të arrijmë që të kemi një vlerë të shtuar të rritur në vend dhe një rritje ekonomike të qëndrueshme.